Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Njihuni me shkaqet, simptomat dhe si të kuroni artriti në kushte shtëpie. Artriti reumatoid është një sëmundje inflamatore kronike, me periudha acarimi dhe qetësimi, ku prekja kryesore është dëmtimi i kyçeve dhe nuk përjashton edhe prekjet ekstra artikulare si zemra, lëkura, mushkërit dhe syt. Është sëmundje inflamatore reumatizmale, më e shpeshta me një shpejtësi prej 1% në popullatën e përgjithshme. Forma me fillim të ngadalt është forma më e shpeshtë, ku shenjat fillojnë të instalohen gradualisht për një periudhë relativisht të gjatë, fillimisht me shenja jo specifike si lodhje, dobësi të përgjithshme, mungesë oreksi, dhimbje muskulare, e më pas merr formën e tij të mirëfillt me dhimbje dhe ëndje të kyçeve, ngurtësime, vështirësi në lëvizje dhe kufizim të lëvizjes. Por cilat janë shkaqet e sëmundjes së artritit reumatoid? Artriti hyn në grupin e sëmundjeve sistemike të indit lidhor, të cilat janë sëmundje autoimune, që nënkuptojnë me pak fjalë që sistemi ynë imunitar orkestron një goditje kompakte të vetë të organizmit. Në rastin e artritit, tragedia kryesore e dëmtimit është cipa që mbështjell artikulacionin, ndaj edhe dëmtimi kryesor vjen tre në kyçe. Thuhet se faktori hormonal luan një rol të rëndësishëm në zhvillimin e sëmundjes. Këtë e dëshmon edhe fakti që sëmundja reumatizmale ka një përdorim në gjinin femërore dhe artriti reumatoid raporton meshkuj femra në raportin është 2:1 meshkuj dhe femra dhe 3:1 meshkuj femra për artritin. Nga ana tjetër, artriti reumatoid është më i shpeshtë pjesa e të njëjtës familje, çka konfirmon rolin e faktorit gjenetik në zhvillimin e sëmundjes. Mendohet se edhe disa agjente infeksionesh mund të incinojnë në fillimin e artritit reumatoid, duke favorizuar zhvillimin e reakcioneve të kryqëzuara imune, duke dëmtuar dhe duke shkaktuar dëme përkatëse në kyçe ose edhe në organet të tjera. Por cilat janë simptomat më të shpeshta klinike të artritit reumatoid? Shenjat fillestare të saj janë shenja jo specifike, e që mund t'jenë të përbashkëta me shumë sëmundje të tjera si lodhje, dobësim të përgjithshëm, mungesë oreksi, dhimbje të muskujve, temperaturë e lartë, më e shprehur në mbazdite e që nuk shoqërohet me ethe. Pas kësaj periudhe, me shenja të ngjashme me të njëjta sëmundje gripale, fillon edhe shfaqen shenja specifike të artritit reumatoid, dhimbje dhe ëndje të kyçeve, ku pretendojmë prekjen e kyçeve të vogla të duarve, bryllave dhe gjunjve. Dhimbjet janë me karakter inflamator, që nënkupton se janë të pranishme në qetësim, shqetësojnë në gjumin natën, shoqërohen me vështirësi të aktivitetit të përditshëm jetësor. Shumë njerëz referojnë se kanë ulje të fuqisë të duarve në punën që i bënin më përpara shumë lehtë. Gjatë zhvillimit të sëmundjes nuk arrijmë që t'i kryejmë si më parë. Një shenjë tjetër e përbashkët me shumë sëmundje reumatizmale inflamatore është ngurtësimi mëngjesor ose ngurtësimi artikular që nënkupton vështirësi që ndjen pacienti në lëvizje pas qëndrimit për një kohë të gjatë pa lëvizur. E kjo lidhet me edemën që krijohet përreth artikulacioneve në qetësi, e në momentin që fillon lëvizja, likidi rikthehet në enët e gjakut. Ngurtësimi për të qenë inaktiv duhet të zgjasë më tepër se 35 minuta. Sigurisht, një pacient që diagnostifikohet me artrit reumatoid ka e të domosdoshme kontrollin e vazhdueshëm edhe përprekjen ekstraartikulare, si kontrollin e vazhdueshëm të syve, aparatin kardiovaskular, sistemin endokrin, mushkëritë të tjera. Sigurisht që diagnoza bazohet nga të dhënat që merr nga analizat, domethënë si ka filluar sëmundja, sa ka zgjatur dhe cilat janë shenjat. A ka të dhëna për histori familjare për sëmundjet reumatizmale? Ekzaminimi fizik, të dhënat laboratorike dhe imazherike. Fillimin e sëmundjes, vendosja e diagnozës është e vështirë, sepse shenjat e sëmundjes nuk janë specifike, por nga ana tjetër në ditët e sotme, ekzistojnë edhe teste laboratorike, që janë pozitive që në fazën e hershme të sëmundjes, që kanë specificitet të lartë. Është e kuptueshme që sa më shpejt të konfirmohet diagnoza, aq më e shpejtë do të fillojë mjekimi, dhe më shpejt do të evitohet komplikacioni. Në momentin që vendoset diagnoza,
Hapi tjetër që pason është edukimi, që i bëhet pacientin në lidhjen me sëmundje të ti. Përballesh me një sëmundje kronike që do kontrole të vazhdueshme, do që mjekimet jenë të vazhdueshme, që shpesh cënojnë edhe cilësinë e jetës, jo gjithmonë është një gjë e lehtë. Gjithmonë e më mirë po i kushtoni vëmendje dhënës së informacionit për pacientin në lidhje me atë që duhet të pres, si të njohë shenjat dhe simptomat të sëmundjes, çka duhet të bëjë në periudhat e acarimit, përgjithja e skemës më të mirë me injektime, është vendimi që merret duke gjykuar mbi agresivitetin e sëmundjes, moshës së pacientit, sëmundjeve të tjera shoqëruese, stadin në të cilën kapen sëmundjet. Vlen të theksohet se pavarësisht se sëmundjet autoimune ndalin sëmundje të pakurueshme, ato janë sëmundje plotësisht të trajtueshme, ku procesi inflamator mund të mbahet nën kontroll. Duke shtuar këtu edhe kontributin e madh që kanë dhënë klasat e reja të preparateve. Ato që quhen preparate biologjike, që frenojnë hallka të ndryshme të proceseve autoimune. Klasat e tjera të medikamenteve janë antiinflamatore, steroide dhe jo steroide, dhe preparate modifikuese të sëmundjes. Në shumicën e rasteve, kombinimi disa preparateve është më efikase, monoterapia. Është e kuptueshme që përveç mjekimeve medikamentoze, i cili është i pazvendësueshëm, pacientët që vuajnë nga artriti reumatoid mund të qetësojnë sëmundjet duke ndjekur disa këshilla të thjeshta. Së pari, të ruajnë një peshë të caktuar trupore. Doshtimi i peshës shton stresin mekanik mbi artikulacione, duke ndihmuar në progresimin e dëmtimeve artikulare. Së dyti, duhet tentuar që të konsumoni ushqime që ulin inflamacionin, rregullojnë funksionin e sistemit imun dhe ndihmojnë në elementet që mbajnë kockat më të forta. Këshillohet një dietë e pasur me perime dhe fruta, të cilat përmbajnë antioksidantë që reduktojnë inflamacionin. Studimet kanë treguar që konsumimi i tyre është shoqëruar me ulje të nivelit të proteinës C reaktive. Duhet të përfshihet në dietë të përditshme perimet si spinaqi, karrotat, brokoli, sallata jeshile, frutat dhe luleshtrydhet, manaferat, portokalli, bananet, drithra të plota. Më e këshillueshme kur nuk përmbajnë gluten që nxisin inflamacion. Pacientët që vuajnë nga artriti reumatoid janë më të rrezikuar të zhvillojnë osteoporozë, ndaj është e këshillueshme të konsumoni produkte të pasur me kalcium dhe të fortifikuara me vitaminë D. I pasur me kalcium është qumshti me të gjitha nën produktet e tij. Rekomandohet ushqime që përmbajnë yndyrna të pangopura, sidomos omega 3 ose vaj i peshkut, të evitohen produktet me yndyrë të ngopur si mishi i kuq e ushqimet të procesuara. Të evitohet konsumimi i shtuar i kafeinës, pijeve me gaz dhe konsumimi i sheqernave. Për fat të keq, ashtu siç u përmend edhe më lart, sëmundja është e pashërueshme, por për fat të mirë, është plotësisht e trajtueshme. Me mjekimet e reja, sëmundja dominohet shumë mirë dhe mund të shmangen dëmtimet artikulare dhe sistemike. Për të arritur një rezultat sa më të mirë, duhet një bashkëpunim i mirë dhe i vazhdueshëm midis pacientit dhe mjekut. Gjithmonë e më shumë, po i mësohemi rolit që duhet të luajë fizioterapia në trajtimin e artritit, përpos mjekimit medikamentoz, për të ruajtur amplitudën e lëvizjeve të artikulacioneve, për të forcuar strukturën mbështetëse të kyçeve, është e pazvendësueshme roli i fizioterapisë. Fizioterapia synon të lehtësojë dhimbjet e të qetësojë inflamacionin, të evitojë atrofin muskulare dhe deformimin e kyçeve. Ndër teknikat që përdoren mund të përmendim mobilizimin, zgjatjen e muskujve, masazhimin dhe shumë teknika të tjera që mund të lehtësojnë artikulacionin. Aktiviteti fizik është i domosdoshëm për një të sëmurë me artrit reumatoid. Këshillohet ushtrimet aerobike, ecja për shumë kohë, ecja me biçikletë, noti, yoga, ushtrime që forcojnë muskujt. Është e kuptueshme që këto duhet jenë të modifikuara në varësi të gjendjes së pacientit. E duhet të bëhet gjithmonë duke u konsultuar paraprakisht me mjekun fizioterapist. Kohët e fundit, obeziteti konsiderohet si kontribut i shfaqjes së artritit. Kështu, ai ndikon në shfaqjen e sëmundjeve kardiovaskulare dhe diabetit. Sigurisht që është një nga faktorët më pak potent se sa duampirja. Gjithsesi, ngelet një faktor risku. Gjithmonë reumatologët këshillojnë rënien nga pesha, sepse është e kuptueshme që mbi pesha arrit stresin mekanik që ushtrohet mbi artikulacione. E vlefshme kjo për artikulacionet peshmbajtëse si gjunjët,
koksofemoralet, por në rastet të mbipeshës mund të rritet edhe faktori i riskut. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tuaj.